Analisti Visari Ymeri ka komentuar deklaratat e zëvendës kryeministrit të Kosovës Besnik Bislimi, i cili shpërtheu në mënyrë skandaloze në intervistën e tij të fundit, duke kërcënuar Europën se në rast se detyrohon do të shkaktojë sërish tensione. Gjatë fjalës së tij Ymeri vlersoi se Bislimi sa herë flet bën skandale. Më kujtohet gafa e parë në qeveri e Besnik Bislimit. Ka qenë kohë pandemie kur dolin me një statistikë se papunësia në Kosovë është rritur. Pas kësaj deklarate, nuk ka dashur të dalë në publik, edhe sot të kësaj dite sa herë flet bën skandal, tha ai. Kujtojmë se më herët, Ymeri ka vlerësuar dhe zgjedhjet në Serbi, për të cilat pati deklaruar, se ato ngadalësuan procesin e dialogut në kuptimin e takimeve në Bruxelles, në kuadër të këtij procesi. Sipas tij, duke marrë në konsiderat të gjitha zhvillimet në Ballkan, nuk pritet të ndodhë diçka e re për publikun në këtë drejtim gjatë këtij viti, duke lënë të nënkuptohet se bisedimet me spaleve kanë pësuar një ngërç të vështirë. Të ka përcehet, pa i dhe një shtysë të mëteshme, që palet i drejtojë normalizimit të marrëdhënieve. Këto përpjekje i pati bërë gjithashtu dhe i dërguari i Bashkimit Evropian, Miroslav Lajçak, për të ndërmjetësuar në lehtësimin e dialogut, por as tentativat e tij nuk kanë mjaftuar që Kosova dhe Serbia të ulin për t'i dhënë Ballkanit, qetësinë që po i mungon prej kohësh. Oda Amerikane ka bërë të ditur edhe një herë që ndrimin e saj lidhur me rregullorin e re të Bankës Qendrore të Kosovës, e cila përcakton mënyrën e pagesës me para të gatshme. Si pasaj, rregulloria në mënyrë të përshtatshme pohon që vetëm euro mund të përdoret për qëllime të pagesave brenda territorit të Kosovës, dhe ajo ka propozuar të tjera alternativa për të siguruar të drejtën e qasjes krahas ruajtjes së përputhshmërisë rregullative. E para lidhet me shfrytëzimin e institucioneve të transferimit të parave ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ky opsion mund të jetë më pak praktik dhe më i kushtueshëm për individët. E dyta, krijimi i një llogarie bankare nga qeveria e Serbisë në Serbi për transaksione ndërshtetërore me llogaritë përkatëse të denominuara në dinar në bankat e Kosovës. Kjo metodë ofron një zgjidhje praktike nëpërmjet marrëdhënieve ekzistuese bankare me gjithë kompleksitetet e mundshme logjistike. E treta, transferime direkte të fondeve nga një bankë të Serbisë në atë të përcaktuar në Kosovë për shpërndarje në llogaritë e përfituesve individual. Ky opsion thjeshton procesin duke siguruar përputhshmërinë me kërkesat rregullative. Tek të gjitha këto është me rëndësi të adresohet licencimi i institucioneve për importin e valutave dhe për të siguruar një furnizim adekuat të dinarëve në Kosovë, thuhet në njoftim.